Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Këtë javë në Big Brother VIP ka patur shumë sherrë dhe debate mes banorëve, ku një nga protagonistet e tyre ka qenë njëra nga të nominuarat e javës, që është Egla. Në nominim për të larguar mbrëmjen e sotme janë Endriku, Francesca dhe Egla, ku për këtë të fundit ka patur shumë komente negative në rrjet, nisur edhe nga debatet që ajo ka bërë me banorët gjatë gjithë javës. Në bazë të sondazhit të çdo jave se kë doni të shpëtoni, rezulton se nga të tre konkurrentët, ai që është votuar më pak është Endriku me 30% të votave. Më shumë vota për të qëndruar në shtëpi ka marrë Francesca, 39%, e cila pasohet nga Egla me 31%. Nuk e di mende se çfarë do të ndodhë konkretisht sonte, pasi vëllai i madh surprizon gjithmonë me vendimet që merr.